Tepihun e koq e shtroj për një mesafir që kryetari Prishtines thot e vlerësoj shumë. Për ta pritur ish ministrin e mbrojtjes, Arment Mehajn, për parim Roma, dolje dhe të dera. Afërsia tyre vërehe që nga përshëndetja. Për punin e ti gati 2 vjeqare në drejtimin e dikasterit të mbrojtjes dhe bashkëpunimin institucional që patën i pari komunës e ndëroj atë me qelsin e kryeqytetit. Pa dhurat nuk mbeti as një koqiri, duke falendëruar për kontributin që dha si minister, Rama kujtoj dhe një të përbashko që i lidh të dë. Një orë prej në vëzgjis në vendingje, ke bo një shërbim fenomenal, një shërbim fantastik dhe du me të falendëru që kemi pas një bashkëpunim. Fjallet për kryetarën e Prishtinës, i zgjodhi dhe Mehaj. Je shembull për bashkëpunim, deris të sinjal, ju përmendën bi partijak, kjo shembull se që është mirë nga gjithë të mirë, praktikohet për të mirë në vendit, për të mirë në qytetarë, për të mirë e Kosovës, se i kemë borgë këti vendit shumë. Ish ministri mbrojtjes dhe dorëheqje javën e kaluar për si që tha arsye familjare. Ndërka që puna ti u vlerësua edhe nga ambasadori Gjermanis, Jörn Rode, që në emër të ministrit të mbrojtjes e Gjermanis, Boris Pistorios, ndëroj Mehajn me urdhrin ushtarak.